Për her të parë në Shqipëri vjen Ford Trucks. Për këdo që planifikon të blej një kamion për të përmbushur nevojat e biznesit, mund të gjej veten në modelet e ndryshme që Ford Trucks ofron, duke përjetuar komoditet fal teknologjisë inovative, por edhe siguri fal mbrojtjes maksimale. Me premtimin se do të shndërrohen në partnerët e besuar të biznesit, kamionët Ford ofrojnë një gamë të gjerë automjetesh të klasit botëror, duke përfshirë betonjere të prodhuara me standardet më të larta për industrinë e ndërtimit, automjete të posaçme për ngarkim-shkarkim, apo edhe mjete zjarfikëse me fjalën më të fundit të teknologjisë. Brandi më i ri lancohet mbrëmjen e kësaj të njëjteje nga përfaqësues të Ford Trucks nga Turqia dhe biznesmen të njohur në showroomin e Albanian Motor Company, i cili është i shtrirë në një sipërfaqe prej 5000 metra shkatror, duke krijuar hapësira të bollshme për çdo të interesuar mbi modelet dhe teknologjitë më të fundit.